Në krye të Bankës së Shqipërisë mund të jetë një femër që aktualisht punon në sistemin financiar ndërkombëtar. Në fakt, kjo është përzgjedhja e qeverisë, e konfirmuar nga kryeministri Rama gjatë një interviste televizive. Rama u shpreh se komisioni përzgjedhës, i caktuar prej tij, për t'i këshilluar qeverisë kandidaturën për guvernator, ka bërë përzgjedhjen e vet dhe është një grua shqiptare që ka, sipas Ramës, karrierën mbreslënëse në sistemin financiar ndërkombëtar. Edhe pse kryeministri nuk e përmendi me emër, ky profil duket se përshtatet plotësisht me ish deputetin e Partisë Socialiste Rudina Seseri, që punon në një institucion financiar privat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri tha se pret një tjetër kontakt me presidentin Ishani, ku duket se do t'i propozoj emrin e Seserit për postin më të lartë në Bankën e Shqipërisë. Rudina Seseri la mandatin e deputetes në legjislacionin e kaluar të kuvendit në vitin 2011, pas angazhimeve të saj në SBA. Ndërsa pas skandalit të vjedhjes së 713 milion lekve në Bankën e Shqipërisë, gjatë një interviste për zërin Amerikës, ajo shpreh se bordi mbikëqyrës i bankës ka dështuar në përgjegjësinë e vetë mbrojtjes së interesave të publikut, ndërsa ish guvernatori si pasaj kishte dështuar dhe si kryetari i këtij bordi dhe si drejtues i anës batuese të bankës. Rama foli në këtë intervistë dhe për vizitën në Serbi, ku konfirmon se nuk ka ndryshuar agjendën dhe se ai vetë është i gatshëm të takohet me presidentin Nikolić. Nuk i përkas së shkollës së vjetër sovjetike, por shkollës ku gjërat thuhen përballë, u shpreh Rama. Rama deklaroi se do vizitoj dhe Preshevën ku do takohet me shqiptarët aty. Mezi e pres vizitën në Preshevë dhe kam shumë për t'ju thënë, ka deklaruar Rama.